e drejta kushtetuese për të votuar prevalon mbi çdo lloj pengese apo vështirësie. Ne dimë që ky është një problem, po të mos harrojmë që Kosova ka bërë zgjedhje në kushte shumë të vështira, edhe të pandemisë, edhe atmosferike. Maqedonia gjithashtu ka bërë të gjejmë rrugën më taktike, e cila dhe ruan shëndetin e çdo qytetari, por dhe nuk privon asnjë qytetar që të shprehë vullnetin e tij në mënyrë demokratike edhe të fshehtë. Çdo akt që del është në respekt kushtetutës, nuk është për të kaluar në veprime të cilat praktikisht dhunojnë një të drejtë të kushtetuese që është baza e këtij sistemi që kemi zgjedhur këtu me demokracisë dhe shtetit së drejtës. Faleminderit. Zotë Meta, ju kanë akuzuar shpesherë se alias funksionin tuaj si president. Komenti juaj për këtë akuzë? Tani kjo është një gjykim që i mbetet popullit për të bërë ato gjykimin në final, edhe unë ndjem shumë mirë nes të popullit, edhe kështu do të vazhdoj të jem gjithmonë. Faleminderit. Thank you.